Trondit se efektivët e policisë përdhunojnë në komisariat 19 vjeçaren. Trondit një 19 vjeçare e cila denoncoi se ishte viktime përdhunimit nga dy punojnës policie të grupit Dias në komisariatin e policisë Omonia në Greqi. Ngjarja e zbuluar nga mediat greke ka ndodhur mëngjesin e dieshëm brenda komisariatit dhe vajza si quan kua, dy policët e quan në një dhomë dhe e dhunuan. Ngjarja tronditëse dhe e cilësuar të etërën pohetohet nga oficerët e shërbimit brendshëm dhe dy policët janë dërguar në zyrat e të korruptuarve dhe janë nën hetim. Policët nga ana e tyre pretendojnë se ajo që ka ndodhur është bërë me pëlqimin e saj. Konkretisht, pas përfundimit të turnit të tyre, ajo është paraqitur vetë në komisariat, dhe një nga punonjësit e policisë ka lënë takim me të. E teksa ata po shkonin në shtëpitë e tyre me makinë, akti seksual ka ndodhur brenda automjetit me një nga efektivët e policisë. Në fakt, ata mbështeten në provat nga kamerat.